Важно. Как Дуарти. Кои ше ти? Кандай меза? Е ши хот е ше штахтори. Ве штахтор. Ka shpirt artisti. Këtë ta veshën fut klipin, ma ka vëtë klipin mas titrave. E, ke parasysh shu, e! Ku ishe, e, ku ishe ti? Si dollo, vlo? Për zota, po të rinë ti, kur vjume titrave. Me rëpë shvije, u me buj video me këto mhecin ma shumë video.